duket se problematika e shfaqu në rrugët tona si pasoj e mungesës e kapakve të pusetave dhe trajtuar disa herë në kronikat e lajmeve, më në fund po gjenë zgjidhje. Në disa rrugë tashmë kapakët metalik të vjedhur, po zëvëndsohen me kapak plastik. Kjo vjetër e si për pusetat e kanalizimeve të ujrave të zeza, ashtu dhe për ato të ujrave të bardha. Këtë herë vëshgimi jën vjen nga disa akse rrugore në lagjen 16 të qytetit ku si të shijet dhe nga pamjet në të gjitha pusetat janë vendosur kapak plastik. Kjo me qëllim për të shmangur vjedhin e tyre, pasi kapakët metalik binin shpesh pre e grapitje së keqë për të shitur ato më pas për skrap në pikat e mbledhje së hekurishteve. Kjo pun e mirë njësur nga strukturat e pushtetit vendor vlen të përshëndetet, duke shpresuar se do të vazhdoj në të gjitha rrugët e qytetit, ku ky fenomen ka ishtë negativ, mori një shtririt të frikshme, duke rezikua shpesh dhe jetën e njerëzve.